Edi Rama sapo ishte zgjedhur kryeministër, donte të bënte një reformë dhe sigurisht që Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimi Evropian dhe të gjithë institucionet e tjera ndërkombëtare që operojnë në këtë fushë vinë dhe ndihmojnë qeverinë, thonë kush janë sfidat kryesore që ke. Dhe i ofrojnë asistencë, i ofrojnë ndihmë, po unë besoj që këtu iniciativa ka qenë e brendshme, ka qenë në nivel kombëtar. Zoti Nazar ku përmendi shkollën e plepave. Unë jam i ri, po e mbaj mend që shkolla e plepave ishte zgjidhje e një problemi të tjetër, i ngjashëm me këtë. Po për të mos mbajtur prokurorët e gjykatës pra, dhe diktaturës. Pra i hoqën me një herë gjyqtarët dhe prokurorët e diktaturës, ngeli i vendi pa gjyqtar prokuror dhe ke plepat në Durrës, filluan duke trajnuar njerëz që shpejt e shpejt mbushnin vendet. Tani, do thotë që këtu nuk është se ishte një vend që s'kishte një eksperiencë ku vendi kishte ngel pa gjyqtar dhe prokuror. Pra, unë besoj që kjo ka qenë lehtësisht e parashikueshme që këtu sistemi shkon në paralizë. Dhe unë kam parë që Polonia, Hungaria dhe vendet tjera ku liderët fillojnë të kenë tendenca autoritare, një nga gjërat që bën paralizojnë sistemin e drejtësisë. Kështu që unë kam arsye të besoj që... Një penalizim, meqense përmendë Poloninë që mund të rrezikojë edhe përjashtimin nga Bashkimi Evropian për shkak të praktikave. Dhe një gjë bën mendim para ca ditësh prandaj. Po, Hungaria, po edhe më herët Polonia filloi nxori gjyqtarët në pension parakoshëm. Pra, diktator ose ata lider autoritar që kanë tendenca për të kontrolluar, dominuar, edhe për të qenë korruptuar praktikisht, fillojnë të shmontojnë mekanizmat e kontrolit. Një nga këto është sistemi i drejtësisë. Kështu që në këtë pikë unë kam arsye të besoj që tendenca e Ramës ka qenë për ta minuar që në fillim të proces. Me shumë qartazi që të mos ketë, pra të mos ketë asnjë pengesë në abuzimin që ai bën me pushtetin. Nuk rezultati për ta minuar apo për ta kontrolluar. Po, dyja. Shiko, i të dyja, mjafton ta paralizosh reformën në sistemin e drejtësisë, gjë që në fakt ka ndodhur. E vërteta është që për dy mandate, Edi Rama ka qeverisë rehat fare, pa gjykatë kushtetuese, pa gjykatë administrative, pa gjykatë administrative, pa gjykatë lartë, pa asnjë mekanizëm kontrol nga pamja e reformës në e sistemit të drejtësisë. Pra, ja ka dalë në këtë pikë. Tani, ja ka qenë kjo pasoj, ja ka qenë një qëllim i vazhdushëm për ta minuar, nuk e di. Unë jam i bindur që një pjesë shumë madhe e atyre gjyqtarëve prokurorëve, jo vetëm që duheshin shkarkuar, po unë mendoj që duheshin proceduar penalisht, se kanë bërë krime. Thelbi është që ndërkohë që e kënaqim publikun që shiva atë gjyqtarë dhe prokurorin e korruptuar po e heqim, në fakt prodhojmë një mekanizëm tjetër që është dëmi është dhe më i madh, një dhe e dyta unë nuk e di kush e ka kaluar atë filtr.